Mirëmëngjes dhe përshëndetje e miq, jemi bashkë edhe sot në takimin e kësaj jave të re. Është e hënë, data 12 janar 2026, ora 7 fiks, nisim emisionin Ora Juaj dhe për ditën e sotme, kurse zakonisht në 2 orët e para të mëngjesit do të qëndrojmë edhe për këtë 12 janar, si çdo ditë nga hëna në të premte prej orës 7 deri në orën 9. Jemi drejt për drejt, në fillim do t'ju përcjellim disa prej zhvillimeve dhe ngjarjeve kryesore të orëve të fundit për ta nisur ditën, le të themi kështu paksa të informuar me zhvillimet dhe ngjarjet kryesore nga vendi dhe jo vetëm, dhe kthehemi pas pak në pjesën e komunikimit të drejt për drejt me ju. Me zhvillimet nga vendi në oranews.tv, pamjet merr flak automjeti pranë rreth rrotullimit të Rogozhinës. Vrasja me eksplozive shkuara që nuk harrohet në Shkodër, kush e porositi atentatin ndaj Hysni Ymerit. Nuk i braktisa është një kurth nga Ishvjera, nëna e 3 fëmijëve në Durrës jam në punë, nuk mund të. Rënd Durrës braktisi i fëmijët e saj brenda në banesë për 3 ditë, policia procedon 33 vjeçare. Përmbytjet në vend Kuçana në Durrës mjaftojnë që të bjerë 20 minuta shi dhe përmbytet i gjithi indiferencë plotë e institucioneve. Modi keq në Përrenjas, fshati Rajs Bardhaj, 3 ditë pa energji elektrike. Elbasani në ngritës rruga për Labinot Mal dhe Zavalin qarkullohet vetëm me zinxhir -6 gradë Celsius. Rashid Edherash në Bashaj Vengu inspekton zonën, punimet kanë arritur të hapin rreth gjysmën e rrugës ekzistuese. Situata nga modi i keq në qarkun Korç, probleme me energjinë dhe rrugë ende të bllokuara. Ministrat inspektojnë përmbytjet në Dimal, merren masa evakuimi për 10 familje të prekura. Hidrovorët në Darzez të Fierit. Rama punë pa ndërprerje gjatë rreshjeve të ditëve të fundit. I bëra koment motrës së tij në Facebook, emigranti nga Gjermania dhunohet në Fier bashkë me tatin nga punonjësi i policisë. Zbulohet shtëpia e barit në Saran, bie në pranga një person për kultivimin e 250 rojve kanapis. Video trafiku 25 km për në Dajt, qytetarët në radhë për të parë nga afër të borë. Sindikata për teknologji në shkolla, Kaptelli, arsimi ndodhet larg standardeve të vendeve të zhvilluara, mungesa e internetit është pengesë. Shantazhet online, eksperti IT-s kërcënimet virtuale ndaj vajzave, po ndodhin shpesh, sfidë për organet ligjzbatuese. Lumi i Semani del nga shtrati, përmbytet fshati i Murrizit në Lushnjë, banorët qëndrojnë jashtë shtëpive të friksuar. Vendi mes përmbytjeve dhe të Borës, problematika të shumta hidrologjike dhe infrastrukturore nga jugu në veri. Përmbytjet në vend profesor Teqja duhet të ndryshojnë mënyrën e trajtimit të problematikës që përsëritet vit pas viti. Jam kryetari Tonin Marinaj, më duhen 40.000 euro si u mashtrua biznesmeni Ilir Rexhvela përmes telefonit. I morët e rrethrotullimi Irina si 40.000 euro duke e mashtruar, identifikohen autorët, arrestohen 3 prej tyre, 2 në kërkim. I komendoi motrës së tij në Facebook punonjësi i policisë dhunon rënd babe bir në Fier. Përmbytje në Ishkënet, situatë e vështirë për banorët, edhe pas ndërprerjes së rreshjeve. Evakuimi gjë së gjallë Ministri Salla në Muras, strukturat në terren për evidentimin e dëmeve për fermerët e prekur nga rreshja. Durrës, Pogradec, kapen 2 persona të shpallur në kërkim për krime të rënda.
Alarm për modin e keq, përmbytje dhe ndërtimin e disa qargje të Shqipërisë, strukturat emergjente në terren. Njëri parashikimin e modit për sot dhe nesër. Bleu krapule të skaduarat e Big Market Olimpiku, këto produkte po na rrezikojnë fëmijët. Trafik i rënduar në unazën veriore të Tiranës. Dyshohet se u mor nga rjedha e poroj në Klos, vijojnë kërkimet për gjetjen e Jurgen Karajt. Perspektiva e gjeologut Klodian Skrame, ndryshimet klimatike dhe sfidat e parashikimit. Ecet pranë kuotës maksimale vau idejes, afër zonës kritike, shkarkimet kontrolluara për uljen e rrezikut. Pamje me zborës dhe qetësisë alpine, fshati shtyll po shndërrohet perlën malore të Juglidjes. Skifteri 38 vjeçar nga Korça nuk heq dorë nga zanati, arrestohet sërish për vjedhjen e 5 banesave në qytet. Përmbytjet nga dalja e lumit Seman shkaktojnë dëme të mëdha. Fermerët kërkojnë ndihmë urgjente. Rriten prurjet në kaskadën e Drinit ke shkarkimet kontrolluara për të shmangur përmbytjet. I dënuar në Itali për trafikim droge, kapet me qëllim ekstradimi 38 vjeçari. Elbasare e sheshiu të borë dhe rrezikshmëri në rrugë, autoritetet në katishmëri. Vrasja e Gilvandut Danit, Emiliano Shullazi pritet merret në pyetje nga prokuroria e Tiranës. Përmbytjet e Rama, përballimi i suksesshëm, mbështetje për banesat dhe dëmet në gjuhën e gjallë. Situata në qarkun Shkodër, beci apel drejtuesve të kenë kujdes, po punohet për hapjen e segmentit bogë qaftore theth. Pami nga vendi, rreshet të bore me intensitet kanë përfshirë libra. Policia më syn në një apartament në Elbasan, arrestohen 3 shtetase kolumbiane për prostitucion. Rëshitja dhera është në Mirdit, rrëzohet shtylla elektrike, 4 fshatra pa energji. Përditësimi i situatës në qarkun Shkodër, rreshet e shiut dhe të borës ka shkaktuar vështirësi të përkohshme në disa akse rrugore. Situatë e rënduar në Seman, ministri i vengu evakuimi banorëve ka vjuar gjithnadës. Situata e modit infrastrukturës në qarkun e Korçës. Fryet ishmi përmbyten disa fshatra, 2 lagje tërësisht izoluara, 100 hektar tokë bujësore në ujë. Dalim të zhvillimet nga politika. Saljani në takim me demokratët në Korçë, Partia Demokratike është fuqi e jashtëzakonshme, ka frymëzimin për të sjellë ndryshimin. Kreu i PD-s në mbështetje të opozitës iraniane. Berisha, revolucioni iranian drejt fitores në diktatura Ajetullahëve Grahmat e fundit. Blushi denoncon parajsën fiskale në Xhavzotaj, në vrana tek park, është një mashtrim, këtu ka vetëm livadë, s'pak të hetoj. Berisha Maduro sot sulmoi drejtësinë dhe mbrojti me nderin e tij. Ilir Meta nga Burgu, Arben Ahmeta, një luftëtar për të ardhmen e Shqipërisë. Rama për drejtësinë, pavarësia është arritur, por pashmëria dhe cilësia mbeten sfida. Ligji i pagjes fiskale hyn në fuqi pa zhurmë. Tabaku, amnisti fiskale për pastrimin e parave. Kështu ndodh kur i hidhin shishet plastike si lopa, Shqipëria në pushtetin e ujit Rama u përmbyt edhe Stambolli. Prurjet maramense të plastikës në lumenja kriminale Rama i lëshojmë. Lapa njofton protestën e radhës kundër fajturisë dhe largimit nga vendi. Zjarri apokaliptik të 5 maj, tabaku nga tregu i djegur, bizneset familjare nuk mund të lihen vetëm, shteti duhet të reagojë menjëherë.
U akuzua se ka agent personale. Saljani, lidhjet me krimin i kanë personazhet e tjerë në qeveri. Mbushka e përfshirë në hetimet të Spakut, merr rol kyç në IEK. Protesta 24 janarit, Berisha, qytetarët kërkojnë ndërheqjen e Ramës. Shqipëria nuk do t'i shohë më me sy. Po do thret protesti 24 janar, Berisha zbar mbledhjen me dyert të mbyllura të kryesisë. Berisha për përmbytjet 4.000 banesa në ujë në Durrës dhe nuk shpall gjendjen e emergjencës. Berisha, popull iranian drejt fitores mbi diktaturën teokratike. Natyra si alibi e palezetshme. Përmbytje tabaku, fondi për emergjencat më i vogël se 3 kontrata incineratorësh. Demalia, shpirti i demokracisë amerikane nuk mund të pushtohet nga autoritarizmi. Naza e Burrelit u shem përpara se të hapej. Berisha, projektuesja e akuzuar disa herë për mashtrim. Rama analizon qeverinë, kryeministri mbledh kabinetin për punën dhe prioritetet e vitit. Sali Berisha mbledh aleat, shoqëri civile dhe biznese, Ermal Hasimja, kod zgjedhor jo kundër partive të vogla. Jemi në emergjencë kombëtare, Ali Mehmeti, qeveria nuk largohet me fjalë por me veprim. Ambasadori Shukurov falenderon Spiro Palin, mbështetje e fortë e Shqipërisë, sinjali fuqishëm uniteti kundër agresionit rus. Florbina ja numëron opozitës, s'kemi bërë mjaftueshëm, o duhet merremi vesh tani ose s'kemi pse të qaj. Takimi me Berishën sipërmarrësi, tregtarët e drogës janë shtrirë edhe në sektorin ushqimor, po u japin qytetarëve vdekjen e ngandalt. Ermal Hasimja, kritika e PD-s nuk ka besueshmëritë e qytetarëve. Protestat vazhdueshme, Berisha të mbushet sheshi për ditë, parlamenti është asgjësuar. Sipërpali sulmi rus pranë kufive të BE-s dhe NATO-s, kërcënim për sigurinë europiane. Qeveri teknike Berisha, ndëgjes publike me aleatë dhe shoqërinë civile, largo shteti shqiptar, rrezik për Europën. Ergy Sagasi largoi 3 ministra. Emrat: Berisha fton forcat politike në tryezë opozitare. Socialistët ndisi vitin e ri, kryeministri Rapa mblodhi këshillin e ministrave në orën 10. Video Xhixho, zjarrit e 5 maj, neglizhencë shtetërore të dëmshpërblehen tregtarët. Të shpallë gjendja e jashtëzakonshme, Lëvizja Bashk proteston përpara bashkisë së Durrësit, kërkon hetim për hidrovore. Mbledhja e emergjencave civile Balluku në terren më shumë se 1600 punonjës, të gjitha linjat funksionale sa i përket transmetimit. Shohim zhvillimet nga rajoni. Plas në LDK pas humbjes, Veliu të dërhiqen Abdi Xhiku, mercenarët deri në aeroportin e Vlorës po ulërasi. U përpoqën të transportonin kanabis, në Itali arrestohen 3 gra amerikane. Rritje në shifra, ulje në jetën reale, ekonomia e Kosovës në dekadën e fundit. Përmbytet projekti milionësh në Malishev, ndërsa mungon pranimi teknik. Kosovë, skema e rrezikshme, si një grua humbi mijëra euro nga llogaria e saj bankare. Pamje, era të forta dhe rreshje të dendura, stuhia godet Greqinë, dëme të shumta në disa zona. Mas paraburgimi për 4 të dyshuar në byron kosovare të sigurimeve. Në Deutsche Welle, kush është përgjegjës për krizën e besimit, mbi ndjeshëm mbështetja e serbëve për antarësimin në Bashkimin Evropian.
Përmbytjen në Kosovë kërkohet bashkëpunim më i fortë mes qeverisë dhe komunave, tërmet një dali 5.1 ballësh godet vendin në brigjet e Kalabrisë. Horror në Kret. 2 motra me aftësitë kufizuara dyshohet se janë abuzuar nga babai i tyre. Gjykata kushtetuese në Kosovë shfuqizon 13 ligje, përfshirë atë për byron për konfiskimin e pasurisë së pajustifikueshme. Në fitore në diskutime zgjedhjesh, Arifi, suksesi i vetëvendosjes vjen pas 5 vitesh qeverisje, ka arritur të ndërtoj një kauzë politike. E trisht, ndron jetë ish ministri i financave të Kosovës, vrasja e polisit në Kosovë ngrihet akt akuzë ndaj 6 personave. Marrëveshja Danimark-Kosovë për të burgosurit transferimet e para në vitin 2027. Greqi zbuten fermerët protesta drejt heqjes së bllokimeve përpara takimit me Mitsotakis. Pas zgjedhjeve nis betejë politike për postin e presidentit në Kosovë. Koqinaj, situata nga përmbytjet në disa zona, po qetësohet strukturat e emergjencës në terren. Përfundon numërimi i të gjitha votave në Kosovë. Alarm zjarri në Kosovë përfshihet nga flakët një fabrike prodhimi të dyshekëve në Gjakov. Përmbytjet në Kosovë valon Arifi. Angazhimi i vonuar nga ushtria, situata mbetet alarmante. Në Greqi, moti i keq i mban tragetet të ankoruara nëpër porte. Serbi, në qytetin e Valjevës shpallet gjendje e jashtëzakonshme për shkak të motit të keq. Shpërthimi masiv në Gjakov. Qyteti mbulohet nga tymi i zjarrit. Maqedonia e Veriut, rreshtet e dendura shkaktojnë përmbytje dhe rrëshqitje toke në disa zona. Në video evakuohen 5 familje të bllokuara nga përmbytjet në Mitrovica. Përmbytjet paralizojnë Kosovën, Al Jazeera dhe Reuters ndajnë pamjet. Atre në 2 godet të rënë Greqinë, spitalet mbi ngarkohen nga rritja e shtrimeve virusi në qarkullim. Bllokohet aksi Kakavia-Ni shkak protesta e fermerëve. Aksion në disa rajone të Kosovës raportohet për të arrestuar. Përplasjen dyani e pasagjerës në Pire, bllokohet lëvizja në portet greke shkak moti i keq. Kosova në mod të acartë ngricat dhe të bora paralajmëron rreziqe në rrugë, kurti apel qytetarëve për kujdes maksimal. Ndodh në Shkup, bekoi makinat e policisë në ambientet e ministrisë nis hetimi për Priftin. Vučić rin hartën e akuzave për Kosovën, Shqipërinë dhe Kroacinë kanë themeluar aleancë ushtarake sulmuese. Video Al Jazeera publikon pamjet nga përmbytjet në Kosovë, nis evakuimi i qytetarëve nga banesat e fundosura. Vjen me zhvillimet nga bota. Mbi 10.000 persona të arrestuar gjatë protestave në Iran, mes tyre 169 fëmijë. Saudia do të investojë 1.6 miliard dollar në sistemet të mbrojtjes ajrore. Vrasja 37 vjeçares në Minneapolis, zhvillohen protesta sensibilizuese në Minnesota. Departamenti i Sigurisë amerikane shton efektivët.
Netanyahu për Iranin të gjithë shpresojmë që kombi persian të shtirohet së shpejti. Skandal i Epstein, fleti ish ambasadori britanik në SBA, ai më mbajti të ndarë nga ana e tij seksuale sepse jam. Kryeministri i Slovakisë kërkon ndërheqjen e Kaja Kallas nga posti i Bashkimit Evropian. Protestat në Iran, CNN, Trump po shqyrton mundësinë e ndërhyrjes ushtarake. SBA kërkon Grenlandën, kryeministria daneze konfirmon bisedimet me Marco Rubio. Hiqesi shqiptar arrestohet në Kolumbi, një zviceran i kërkuar nga Interpoli për trafik droge. Izraeli paralajmërim për evakuim në jugun e Libanit. Pritet të ketë sulme ndaj Hezbollahut. 80% e Europës e mbuluar nga dëbora, regjistrohen 13 viktima nga temperaturat e ulta. Imamoglu sfidon Erdoganin nga qelia, ish kryebashkiaku i Istanbulit. Ajo që po përjetojmë sot nuk është një proces i vërtet ligjor. Kuba hedh poshtë akuzat e Shteteve të Bashkuara, nuk kemi marrë ndonjëherë kompensim monetar për shërbime sigurie. Pas luftës në Ukrainë, Suedia do të investojë 1.6 miliard dollar në sistemet të mbrojtjes ajrore. Kievin e rësirë dhe të ftohtë, sulmet ruse paralizojnë sistemin energjetik. Pas zakon, Trump u blen këpucë zyrtarëve të lartë, por disa numra më të mëdhenj. Pas mosioneve të mosbesimit, Franca në rrezik për zgjedhjet parakohshme. Iriu ngjitet në muret e ambasadës iraniane në Londër, zëvendëson flamurin. Maduro dërgon mesazh jemi mirë, unë jam luftëtar i biri zbulon me rakun për familje. Protestat në Iran, von der Leyen bëhe qëndron pranë popullit që kërkon liri. Vale Fortazari përfshin Italinë dhe Europën. Korea e Veriut akuzon Korenë e Jugut për fluturim droni mbi kufi. Dhurata që çdo kush do të donte Bill Gates i dhuron 8 miliard dollar ish gruas për bamirësi. Po jep dhe klientit kokainë arrestohet në flagrancë, 21 vjeçari shqiptar në Itali. Operacioni Hockey Strike, SBA dobëson kapacitetet e ISIS-it në Siri. Dhe në fund lajmet nga sporti, s'ka fitues mes pretendentëve, Interi dhe Napoli ndajnë pikët në San Siro. Shtanga jo, instruktoria e palestrës tregon disa nga ushtrimet që duhen bërë për të trajtuar skoliozën. Për bronziu, më mirë lojtarët jenë këtu se sa në ndonjë ekip jashtë Shqipërisë dhe jo aktiv në lojë. United puson tjetër disfat të rënd dhe eliminohet nga Brighton në FA Cup. Bayern i pamëshirshëm tërmet 8 ballësh ndaj Wolfsburgut. Barcelona fiton Superkupën e Spanjës, Rafinha gjunjëzon Realin me dopjet. Imagjino dikush që s'ka qenë palestër të bëhet instruktor, mbirja kështu na janë bërë drejtorët në Shqipëri. Stafa e Gratit dhe Dinamo janë skuadrat me më logjike loje. S'do të ishin këtu ku janë, pa ndihmën ne. Kanë identitet në lojë. Halili, 2 ekipet superiores që bëjnë futboll të bukur dhe janë konsoliduara. Po Gori Tirana ka pasur vite më parë 100 palestra, ndërkohë sot është trefishuar ky numër. Finali e Superkupës së Spanjës zbulohen formacionet e Real Madrid-Barcelona. Brian Gruda i shënon Manchester United në FA Cup. Arsenali fiton me lehtësi sfidën në FA Cup ndaj Portsmouth. Milani shpëton sërish nga humbje, këtë herë ndaj Fiorentinës. U dëmtua mbrëmjen e së shtunës, Gjimshiti pritet të mungojë disa javë. Vedat Muliqi nuk ndalet me gola në La Liga, vetëm Mbappé ka shënuar më shumë. Intervista Thomas Trakosha për Median Helene e respektoj Greqin, por jam shqiptar nga Himara. Kryetari Macclesfield Vrapova u bashkua me pushtimin e fushës pas fitores historike.
Barcelona ka marrë vendimin, Rashford do të qëndrojë edhe përtej vitit 2026. Juventus Milan, ideja e shkëmbimit Gadi Loftus-Cheek. Serie A, Napoli do të thot Inter Napoli do të thot titull, Milani në Firenze me sy nga San Siro. Kostyuk refuzon përsëri të përshëndes Samba Lengën, në Ukrainë është minus 20 gradë dhe ka mira njerëz pa energji elektrike. Edhe poshtë tash e themet, Benzema ka vendosur për të ardhmen e tij, u e hishgënjur nga çmimi i lartë i biletave për Kupën e Botës 2026. Nuk do të ketë asnjë grumbullim të Italisë përpara play-offeve, shpërthimi i Gattusos, Harry Kane dhe Barça, një top i art anglez ka një kënd vështrim të veçantë. Neymar bie në dashuri me një atlet me një talent të Realit dhe krijon polemika te Barça. Këto ishin lajmet dhe zhvillimet kryesore të orëve të fundit, që me më tepër detaje i gjeni në oranews.tv. Ne kthehemi pas hapësirë të shkurtër publicitare, flasim drejt për drejt me ju. Ne kthehemi në studio në pjesën e dytë të programit dhe të parën e komunikimit të drejt për drejt me ju në 068 99 00008 068 60 54 639. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje, telefonata e parë për sot. Mirëmëngjes, Flodi. Mirëmëngjes e dashur. Si ka në naty mirë? Si jeti? Mirë. Faleminderit, mirë qoftë gjithmonë edhe gëzuar për shumë vjet. Faleminderit edhe për ty e dashur. Eci mbar o zot. Shumë faleminderit. Unë Flodi kisha një pyetje. Më thuaj. Unë jam pensioniste. Aha. Edhe atë dimër që na dha qeveria, Po. 150 i mora unë në dhjetor. Po. Po për këtë muaj, mund të tham që jipet edhe për këtë muaj janarë? Dgjoj pak, për këtë muaj nuk jepet bonus, është një shtesë që jepet. Po. Pra një lloj rritje le themi, më kupton? Po, ma dhanë shtesën, 18.000. Po, ajo është, do ta kesh çdo muaj atë. Edhe sa kem faleminderit, Po. Flodi, e të ruaj zoti që na sqaron ti. Ata Asgjë. bëj dhe një kërkesë tjetër Po, me kënaqësi. edhe qeveria. Me kënaqësi bëje. Bëje patjetër. Na kanë hapur, jam në Durrës, nga gjatë 18. Kanë hapur kanalizime se nuk dinin se ku ishte ujti i pisët, edhe hapin kot në kot. Edhe i kanë lënë ashtu. E kanë bërë të rrugën këtu më Flodi, kalojnë makinat, edhe si tërmet, luan pallati, luan, janë gropa i kanë lënë. Ashtu, ë? Mund të ndihmoni Në këtë? Në cilën lagje ndodh kjo? Lagje 18 të Durrës. Prej sa kohësh? Ka ja 2 muaj ky muhabet. Ka në dori. Po e kuptova. Okej. Po e mbaj shëndim zonjë, falenderoj shumë për telefonatën, do uroj ditë të mbar. Gjithë të mirat. Shkojmë me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Mirë se erdhët. Për këtë punë e shtesave të pensioneve. Po. Po, invalidët barbur, pse marrin nga 6.000 lekë, s'po e marr vesh unë. Aq që është përcaktuar për ta nderuar. Po si kanë bërë këta me vezë kanë marrë shkollën, ku dëgjojnë këta ministrat. Të drejtë ke, por vendimi i Këshillit të Ministrave aq është vendosur për. Ta si të kesh 18 vjet punë në kohë regjimit. Edhe 27 vjet invalid. Edhe të marrësh 6.000 lekë, ku dëgjojnë. E drejtë, të drejtë ke, por. Kjo shturpi më i madh që ka bë. Shtes, ka hequr bonusin 150.000 lekë dhe ka bë 70.000 lekë tash. Sa që bie? Po jo, se ajo do jetë përhershme kaq, nuk është se do merrni vetëm këtë muaj. Kupton? Po pra, po 70.000 lekë në vit i bie. Po pra, po vitin tjetër do dyfishohet pastaj. E para, e dyta, kemi fol për këtë tubin këtu nga rruga Zef Kolombi. Kemi fol një 10 herë. Bashkë. Po. Është tar asfalti, asnjë nuk vjen ta mbylli këtë tubin. Ta qyn prill që kemi fol. E di. E deri sot, s'do me ditë njëri. E di nderuar. Nuk e di, domethënë, e vetmja gjë që na kanë ngelur është të vim ta bëjmë vetë ne aty, e kupton? Për turpin atyre që duhet ta bëjmë, jo për fajin. Absolutisht. Tash kujt i themi ne, s'dim kujt i themi, më i kemi thënë gjithëve. Çto më thon gjithëve? Kujt i keni thënë tjetër?
nga ujësjellësi që i ka në përgjegjësi deri ke tekniku i zonës. Çfarë se ju ka dhënë juve? Përgjigjja atyre është do ta raportojmë thonë. Se nuk e din ata që do ta raportojnë. Ata e din. Po dëgjoj ç'a bëjnë ata. E kuptova. Okej. Mirë nderuar, falenderoj shumë. I kemi tjetër është larguar. 068 99 00008 dhe 068 60 54 639. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zoti Klodi, ja të mbarë. Edhe për juve. Folëm me bashkëtar disa ditësh. Po. Për një problem toke që mua më ndërojnë ato indekse, ndërojnë edhe parcele. Pardia isha tek avokati. Po. Se më bizeton bashkë në Po, di, e mbaj bën. E më tha që kjo dhe drejt pushimit, më tha mua dhe pasaj që do bëhet më vonë, tha nuk dhe di. Tashti parcela është 221, fraksion 4 dhe 5. Unë kam 2 AMTP, një të prindëve të mi që nuk jetojnë më dhe një time dhe me jetë në mes. Mua më spostoj një më përpara. Si ka më si mbas 35 vjetës e kur formularin më 6 dhe AMTP-a që unë zotëroj nga ASHK-ja, ka këto të dhëna. Nërsa mua më qojnë 221, fraksion 6, 1 dhe 2. Po. Më dëgjon? Të dëgjoj nderuar, po thash edhe herën e kaluar, çdo që themi ne do jetë gjykata që do vendos në fund. Ata do ta pushojnë. Se di unë këtë. Si do e pushojnë pa vendimmarrje? Do vendimmarrje se s'bën, po unë them që vendimmarrja është kjo 100%. Do pushoj çështja, tash mund të marr një herë tjetër për vendimin e gjykatës. Patjetër që po. Se varet nga vendimi i gjykatës që do merret nderuar. Si do e pushoj çështjen? Do pushoj çështjen thaj për këto gjëra. Do të thon pastaj shko prapë në gjyq për këtë gjë, po nuk e besoj që të pushoj, se do dalë me vendimmarrje në gjykatë. Është e nevojshme që juve të mësoni vendimmarrjen. Patjetër, i nderuar, dëgjoj pak. Po. Ndryshe për shembull si mund të bëhet në raste të tilla kur ka një vendim që është, po themi, në bërje e sipër nga ana e gjykatës. Po kupton? Pra çfarë do lloj gjë që të themi ne, në fund rrotullojmë një rreth kësaj. Dhe themi në fund, po gjykata. Okej, diskutojmë edhe një herë. Po prit se kjo është në gjyq. Më kupton? Pra ty të ndalohet në kuptimin edhe ligjor për të bërë çdo lloj veprimi në çdo institucion. Sepse nuk besoj që ka drejtues institucioni që merr përsipër të veprojnë mbi një çështje e cila është akoma në shqyrtim. Gjykate, sepse nëse gjykata merr vendim kundër asaj se çfarë ka vendosur një institucion. Kush e mban përgjegjësinë pastaj? Nuk besoj që ka ndonjë drejtues që dhe kjo merr sqarim dhe zgjidhje në përfundim të procesit gjyqësor. Më fal, ti drejtojmë dhe një ASHK-s për këtë ndryshim të indekseve dhe të parcelave? Mund t'i drejtohesh, por patjetër që do të kujtoj faktin që je në gjyq. Dhe do thotë që na duhet vendimmarrje e gjykatës. Edhe pushimi po tjetë, vendim është në një farë mënyrë, më kupton? Gjykata ka vendosur për ta pushuar këtë gjë dhe pastaj hapet rrugë institucione që rasti konkret është padastra për të vepruar. Po kjo më hap kohë mua sa të dalë vendimi gjyqësor, se dhe ato vonojnë. Vendimi gjyqësor është për 40 ditë pastaj, pasi jepet, zbardhja është për 40 ditë. Po, atëherë unë duhet pres të 40 ditë. Jo, nuk thash 40 ditë nga sot, nderuar. 40 ditë nga shpallja e vendimit. Nga shpallja e vendimit, por jo në datë 19 shpallja e vendimit. Okej, në 19 brenda 40 ditëve, që do të thotë jo fiks 40 ditë, mund të jetë edhe më përpara ajo. Po. Mund të jetë edhe brenda 2 javë. Po. Për maksimumin e ka 40 ditë për të zbardhur. Po. Kështu. Atëherë mos të drejtojmë sot unë ASHK-s me një letër nëpërmjet i Albanit. Mund t'i drejtohesh, po unë e di përgjigjen që do të t'i jap. Po. Më kupton, sepse ajo del në sistem që është proces gjyqësor. Po. Kuptoni dashur. Po se më kanë bllokuar edhe hipotekimin mua këta. Po normale që po. Normal. Dashti nuk flisi dot për një zgjidhje se si mund të bëhet. Absolutisht, sepse zgjidhja që ndoshta mund të jap institucioni mund të jetë e kundërt asaj që të jep gjykata dhe ka përgjegjësi ligjore pastaj vendimmarrje që merr çdo institucion. Po, faleminderit. Faleminderit edhe ty. Dita. Me telefonat tjetër, mirëmëngjes. Alo? Alo. Përshëndetje. Alo. Përshëndetje, zoj.
Alo, Përshëndetje. shëndetje, vitin mbarë për vitin inshallah. Edhe për ty. O Klodi, jam një zonjë nga Orikumi i Vlorës. Kam aplikuar në kadasën për një certifikat. Edhe ka 2 muaj e sa, as ka marrë përgjigje, ma se keni pyetur. Më ke sjell dokument aplikimi, zonjë? Ta kam sjell të këti, kam Ku ma ke sjell? morala dhe parti, solla dhe numërin e të gjitha. Jo, dhe spulla leka nga Orikumi. Dokumentin e aplikimit, ku ma ke sjell, zonjë, të lutem? Ta kam sjellur me këtë internetin këtu, olese, hajde. Ku? Nuk e ke marrë? Nuk e di. Po ku ma ke sjell që ta vërtetoj, zonjë? E ka sjell ajo sa doli në rregull ta Klodi Karaj edhe kaq. Hajde folën shkmetë. Ja, 1 minutë se aplikoj i më shoq. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, mirëmëngjes. Po kam aplikuar unë dhe ajo zonja më tha që e mori, i vajti. Po ku ma ka nisur? Ku ma ka nisur? Po ka 2 muaj, ka qenë 6 nëntor. Po kush ma ka nisur i nderuar? Këtu te interneti, kam një internet këtu afër pasat pallatit. Kush ma ka nisur? Si e ka? Dhe ja nisa tha, aplikova unë me telefonin e saj, se kisha në vetë telefonin tim. Më thuaj emrin e dosjes që ta verifikoj pas emisionit i nderuar. Po, dhe spulla leka që vëtë ajo. Vespulla. Po. Okej. Mirë, falenderoj shumë. Gjithë të mirat. Përpara se të shkojmë në telefonat tjetër, të ndalemi tek mesazhi i përditshëm, por që është më shumë se sa kaq, është një lloj domosdoshmërie apo një lloj reflektimi që secili prej nesh duhet ta bëj. Po flasim për pensionet private, të cilat janë zgjidhje e padiskutueshme e një të ardhme jeton, e cila në rast se duam të jetë e sigurt nga ana financiare, patjetër që duhet mbështetemi që sot duke kontribuar dhe sa më herët aq më mirë duke kontribuar nga pak që nesër të fitojmë më shumë. E mira e fondit Sigal që ka në përbërje pra këtë pensionin privat lidhet me faktin që ne përcaktojmë vetë se çfarë pensioni dëshirojmë që të kemi. Nëse duam që të kemi një pension 200 euro në muaj, plus edhe pensionin shtetëror që kemi, dhe të dalë në fund shuma e 2 pensioneve, një shumë e konsiderueshme në kuptimin e përballimit nevojave mujore që ka secili prej nesh, atëherë ne duhet të njoftojmë dhe të themi që unë, kur të plotësoj moshën, dua të kem një pension 200 euro në muaj. Dhe në varësi të asaj se ti çfarë do, të jepet edhe vlera e kontributit apo investimit, le të themi kështu, mujor që duhet të bësh në fondin Sigal. Si bëhet ky investim? Nuk është se ti këto para i çon diku dhe nuk e di se ku përfundojnë dhe nuk di as pak adresën e tyre, por përkundrazi, ato janë në një llogari tënde personale, të aksesueshme vetëm nga ty dhe të kontrollueshme vetëm nga ty. Pra ti hap një llogari bankare specifike për fondin Sigal dhe depoziton aty çdo muaj aq sa ti dëshiron, aq sa ti ke mundësi, aq sa ty të duhen. Edhe 10 euro madje mund të bësh pjesë e fondit Sigal. Edhe me 200 euro mund të bësh pjesë e fondit Sigal. Dhe ajo që ti merr në fund të një periudhe të caktuar, që e vendos po ashtu ti, është dyfishimi i vlerës, ndoshta edhe më shumë, i asaj se sa ti ke kontribuar. Në fund të 20 viteve, nëse kontributi jot ka qenë, po themi 20 euro, 50 euro, 100 euro çdo muaj, ti mund ta marrësh të qoftë duke e përfituar si formë pensioni mujor, por mund ta marrësh të gjithë shumën dhe thua që mua më nevojitet për diçka dhe dua ta tërheq të gjithë shumën së bashku me interesat përkatëse vjetore, pa asnjë lloj dëmi, pa asnjë lloj penaliteti. Shikoni se sa vlerë ka pensioni privat, sa vlerë ka investimi në fondin Sigal, që aktualisht patjetër është 100% në interes të konsumatorit, në kuptimin e përfitimit që ky fundit ka i qytetarëve. Dhe jo pa qëllim, viti 2025 u mbyll me një bilanc fantastik të vetë kompanisë për sa i përket menaxhimit të fondeve private, si nga kompanitë, individët, por edhe për bizneset. Kështu që duke kontribuar dhe duke mbështetur edhe kompanitë dhe bizneset, punojësit e tyre në fondin Sigal kanë goxha përfitime dhe e bukur e kësaj është që edhe pse një pjesë e vogël e kontributeve shoqërore të kompanitë që aplikojnë diçka të tillë shkon për punojësit e tyre, edhe pse përqindja është e vogël, pensioni në fondin Sigal del shumë herë më i lartë se sa pensioni në shtet, pavarësisht më shumë përqindjes së lartë kontributit nga
në kontributet në sigurimet shoqërore, po themin ato të shtetit. Kështu që telefononi në 069 40 67 61 ndjes 438 për të përfituar dhe bëjeni sot, sepse ka shumë nga ata të cilët pasi janë bërë pjesë e fondit Sigal dhe kanë marrë tashmë pagesa aty, thonë pse i kemi humbur kot ato vite, sepse me pak para ne mund t'i përkthejmë ato në një vlerë të jashtëzakonshme për veten tonë. Ndaj bëjeni dhe ju, faleminderit Sigal, jemi me disa telefonues të tjerë deri në blokun e reklamave. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Alo, Lodi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni. Desha me u pyet, kom gruan pensioniste si nan me shumë fëmijë. Po. Tani, çaj takon kësaj ka kjo shtesa si? Çdo më thënë, non me shumë fëmijë ka dalë pension apo? Ka dalë pension, ka qef 96. Tani nuk e di se i tako, se kur më gjoj e mi gazetë, thoshte i tako 18.000 lekë. Nuk e di, për dhe po të pysh. Të gjithë pensionistëve u takon kjo i dërru. Po të gjithë, pra po kja si nan me shumë fëmijë, nuk është për shembull si ka dalë pension pleqërie. Njësoj e kanë trajtimin. Po? Njësoj e kanë trajtimin. Çaj tako kësaj për shembull. Po sa ka marrë? A e ka marrë janar, o zotëri? Jo, se ka marrë akoma. O sa e ka pensionin? E ka 170. Se ka shpak? Po a që ka dalë, këtë që janë? Me sa vite ka dalë? Minumin 30 po? Ka dalë me vitet e kooperativës e ka dalë me 15 vjetë siguracion. Kur ka dalë në pension, zonja? Në 96. Çfarë moshe ka qenë atëherë? 50 vjeç. Po pra, ka dalë me shumë fëmijë. Po shiko, diku te ndoshta 8.000 lekë të vjetra. Ndoshta 8.000? Po, ndoshta 8.000 sepse nuk ka pension të plot, më kupton? Gjithë se na me shumë fëmijë pensioni plot mund të jetë apo ja? Po jo, s'është pensioni plot. E para i përfitimi njëri zonjave me shumë fëmijë është që në momentin kur dalin pension, nëse gratë në atë kohë kanë dalë mbi 60 vjeç në pension, nëna me shumë i kanë dalë 50 vjeç, kështu që një ashtu ishte ligji, 50 vjeç ka qenë ligji në atë kohë. Sot do bëhet 55. Po pra, sot është 55 dhe në një farë mënyrë një lloj përfitimi është nga këto nëna me shumë fëmijë që në momentin kur dalin pension. Ndërsa tani të shtesa do trajtohen si të gjithë njësoj, në bazë të pensionit dhe të pagës që kanë. Faleminderit. Të lutem, faleminderit edhe ty për telefonatën. Në ditë mbar, shkojmë me telefonues tjetër, mirëmëngjesi. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Jemi pensionist në Puka. Nga Puka? Në Puka. Po, dakor, e kuptova. Nuk na ka dalë kjo shtesa. Jam pensionist me vite punoj shtetëror. Kam punu shofer. Sa pension merrni? Kam dalë në fillim, kam dalë në 2020. Jo, aktualisht nuk ka lidhje, sa merr? 290.000. E kuptova. Janë bërë disa gabime nderuar dhe të gjitha do të gabime sistemit dhe të gjitha do të korrigjohen në muaj shkurt, ku ata të cilët nuk e kanë marrë për arsye të këtyre gabimeve do të marrin 2 muaj më njëhershëm, janarin dhe shkurt. Klodi. Urdhëro. Se ban gabime tash unë shofer 50 vjet, nuk ban asnjë gabim. Në rrugë, në pyll, në borë, në akull, në gjdo teren. Po këta bëjnë gabime pa akull, pa borë, pa timon në dorë. Qa është kjo sjellje e popullit? Një populli mirë po sillet? Po? Populli mirë po sillet, si sjellje e popullit? Më nuk më shihen fare kjo. Do kisha bë aksident, do kisha bë gabim, falë se kam bë gabim. Askujt nuk i shijon kjo. Do kisha bë më qaf njerëz, s'kam... Këta po marrin qaf njerëz edhe s'po thonë se bëm gabim. Nëse mos e bëjmë tragjike nga sa është, ose? Tashi kur mund të presim ne për këtë... Në shkurt. Kur da? Në pagesën e muajit shkurt, kur marrësh pensionin e shkurtit, do marrësh dhe janarin e shkurt. Muajit shkurt? Po. Faleminderit. Drejt zoti. Faleminderit edhe ty për telefonatën. Ditë mbar. Pasha. Shkojmë telefonues tjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni. Jam një qytetar nga shkolla. Alo. Po të dëgjoj shumë mirë. Edhe kam bashkëshorten, ka dalë me 13 tetor ka dalë në pension. Aha. Dhe me thanë ka linë me 13 janar të 64-shit, që i ka taku, ka marrë, e kanë dalë aty në Albania, që i thënë asaj, e ka marrë pensionin edhe shtesën,
Mirë po tash i kam pagu edhe gjysën e tetorit. E kam pagu siguracionin komplet. Atë, dhe me thënë, tetorin komplet. Po edhe? A kam detyrimin unë ma, që më thot aja ekonomisa që kene pagu edhe 9 orë vajtora. Po, vare sa vite ke i ndëruar? Vare sa vite pun ka, zonja? 33 vite. 33? Po mos e paguaj pjesën tjetër. Mos e paguaj pjesën tjetër. As me e pagu, Po nëse i ka vitet, pse do e paguash? Pra, dhe sa janë nëllë edhe ka marrë pensionin, edhe shtesën, ka në vazhdej me i marrë regullisht të shi edhe një januar. Po, zonja ka dalë në pension, po thua? Alo? Zonja ka dalë në pension, apo jo? Ka dalë në pension, i ka plëcu e ka marrë pensionin, edhe shtesën e vitit, që 1000 leksa është. Po çfarë do paguash po se ty nuk të lejohet nga ana ligjore për të paguar më nëse ka dalë në pension? Po dëgjon apo jo? Nëse unë kam biznes të vogël, edhe ke biznes të vogël. A e ke për biznes? E ke biznes të vogël, po e ke. Kam detyrimin që kanceliste kjo. Edhe një herë, më dëgjoj pak. Pra është e vetë punësuar zonja aktualisht. A mo zotëri të lutem. Ule zërin e televizorit, ule dhe më dëgjoj normalisht. Ule zërin e televizorit, zotëri, të lutem. Po më dëgjon tani? Unë, biznesi, vazhden biznesi. Një sekund, pra, biznesi është e vetë punësuar zonja të biznesi. Pa, e vetë punësuar. Nuk ka i shmangës sigurime shoqërore, nuk e ka detyrim për t'i paguar. Nuk e ka detyrim për t'i paguar i ndëruar. Ka kohë kjo që ka dalë dhe funksionon kështu. Po. Nuk duhet t'i paguaj. Nuk është e detyruar. Kem ka thënë që për shkak ka me plotësu ka 2 muaj e vitit. Po s'ka lidhje më i ndëruar, nuk ka lidhje fare kjo gjë. Mirë shumë. Në momentin kur del në pension dhe është e vetë punësuar, i hiqet detyrimi për të paguar kontribute shoqërore. Po si biznesi i vogël, a kam ndaj detyrim me paguar, po sigurime shëndetësore po jo shoqërore. Sa i ta kanë thënë? Po nuk e di, varet nga deklarimi që ka ai, ndërkohë pyet ekonomistën te kjo pjesë, jo mua. Kupton? Se varet nga rroga e deklaruar, nuk është standarde përgjithësi. Sigurime shoqërore nuk e ka detyrim për t'i paguar, veçse ato shëndetësore. Dakor? Faleminderit shumë. Faleminderit dhe ju për telefonatën, ditë bukur. Presim tjetër, telefonues, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni. O Klod. Urdhëro. Në lidhje me dëmshpërblimet e prindjekurve. Shikojmë në gazet kësti 500 ai kurse një pjesë jona është tek i 4 pjesë e kemi marrë. Është paralelisht duke u shpërndar një pjesë atyre që kanë pa marrë këstin e 4 dhe të 5-tin, kështu që thjesht çështje e kohë dhe procedure, por që do ta merremi patjetër. Nuk është i ka ikur koha. Jo, absolutisht jo, nuk kam mbaruar, nuk kam përfunduar gjithë kësti i 4. Vazhdon akoma, të lutem. Faleminderit juve për telefonatën, kemi kohë për tjetër. Mirë, kalojmë publicitet, flasim për ata të cilët kanë probleme me prostatën. Në rast se ju vëreni disa simptoma që lidhen drejt për drejt me këto problematika, mos i neglizhoni, sepse çdo ditë e vonuar është një ditë që do të ketë më tepër kosto dhe më tepër kohë pastaj për t'u rekuperuar. Ndaj, nëse vleni ato simptomat e para, përdorni një prostator sepse është një produkt 100% bimor dhe pa efekte anësore, ndikon drejt për drejt në përmirësimin e funksionimit të prostatës. Ndaj mos e neglizhoni sepse ka edhe probleme të tjera më pas që janë shkak pasojë i këtyre problematikave me mos funksionimin si duhet prostatës. Kthehemi pas hapësirës të shkurtër publicitare. Qëndroni me ne. Kthehemi në studio në të tretën pjesë të programit, ora 8 fiks, vijon komunikimi drejt për drejt me ju. Mirëmëngjes, telefonata, përshëndetje. Alo? Alo? Urdhroni. Mirëmëngjes, Lodi. Mirëmëngjes. Jam një zoj që të kam telefonu ka funi mujt në nërë, për këto shpërblimet e të përsekutumve. Më pata thanë që kërkove të dhana të dhe komisjar, për numër telefonis më kërkove, dhe i tash nuk kena asë një lojë të gjithet. Cilin kësë prisni, zojnë? Kestin e tretë e kena fajnë vetëna se nuk kena bo ato aplikimet. Ne kena apliku për të katërtin. Më tregoj emrin të lutem? Shaqe Leka.
Emin ma ke marrë edhe herë. E di, është pjesë e dosjeve të vonuara, jo dashur. Kështu që do të merret, mund të vonoj pak në kohë, por është sepse janë dërguar pak më me vonesë se sa pjesa tjetër e atyre që rujti madhe zotë, faleminderit. Përshëndet shumë dashur, javë të mbarë për juve. Gjithë të mirat. Presim tjetër telefonues, mirëmëngjes. Shtaguar 068 60 54 639 068 99 00008. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Vetëm të lutem ule zërin e televizorit. Janë një pensioniste me pensione pleqërisë plot. Edhe mora pensionit të radhë nuk më kishë shtuar. Sa ke pensioni? 220 lek. Shkoj, janë bërë disa gabime zonjë në sistem, të cilat do të korrigjohen nga vetë përfaqësuesit e institucionit. Dhe muajin e ardhshëm, pra në muajin e shkurt, pagesën që do marrësh do kesh të dyja shtesat, edhe janarin edhe shkurtin. Nuk ka asnjë lloj problemi. Po, desha të pyes, a ka të bëjë kjo se unë kisha 38 vjet punë, po me 34 më ka dalë. S'ka lidhje fare kjo. Dashur edhe ata të cilët kanë kaq vite e përfitojnë në mos 18, 8, 6, në varësi të pagesës që kanë. Kupton? Falenderoj shumë. Asgjë fare, të lutem, faleminderit juve. Telefonata mirëmëngjesi. Yes. Dhoni. Sugre. Po. Jemi banonës i Tiranës. Dhe kam mësuar që ishte fjalë të bëj për dar pension 61 vjetë e 10 muaj. Tash ti sa është bo? E ke për zonjën? Për zonjën. Sa vjeç është? 60 i mbush më 12 mars. 60 mbush në 12 mars. 62. Po, 62 fiks do dalë. 62 fiks me fjalë nuk kemi drejt në apliku më para? E ke kush të thati, mund të aplikosh edhe që sot. Faleminderit. Të lutem, faleminderit dhe juve për telefonatën. Shkojmë tjetër, mirëmëngjes. Zonjë, zotëri, uleni zërin e televizorit. Ule zërin e televizorit, të lutem. Alo. Jam një pensionist. Po. Dhe kam punuar në metalurgji. Këto shtesat e pensionat metalurgës taj përfitojnë. Nuk ka lidhje me profesionet, ajo, ka lidhje me pensionit. Çfarë pensioni ke? Urdo? Ule zërin e televizorit, se do më thuash urdo pas çdo fjalie pastaj. Të lutem, ule zërin e televizorit. Po, po e kam ush fare. Ule në 0. Sa e ke pensionin i nderuar? Pensionin kam 307.000, po si u ka dalë një vendim për metalurgës dhe minatorë. Sa more shtesë këtë muaj, muajin janar? Jo, se kam marrë akoma. Me sa vite punë ke dalë? Kam dalë i plotë. Nëse je kështu si thua, do marrësh 18.000 lekë të vjetra. Faleminderit, falenderoj. Edhe juve faleminderit për telefonat. Faleminderit. Gjithë të mirat. Shkojmë tjetër, mirëmëngjes. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Do të pyes, kam 20 vjet stash punën për pension. Kam paguar 17 vite për nga shteti. Pjesën tjetër e kam nga kooperativa. Sa kam shtesë? Të plot 18.000 lekë. Urdo? Të plot 18.000 lekë. 18.000 lekë. Shumë faleminderit, dhe një mirë. Nëse është me kaq vite sa më thua ti, po aq është. Pastaj varet dhe sa e ke pensionin, sa e ke? Pensionin e kam 225.000, me gjithë këto shtesat. E kuptova. Okej. Faleminderit. Faleminderit juve për telefonatën. Shkojmë tjetër. Mirëmëngjes. Alo. Uleni zërin televizorit, lutem. Alo. Alo. Më dëgjon nga telefoni, zotëri. Po, alo. Klodi. Urdhëro Klodi. Unë e kam pensionin me gjithë dërgat 100.000 lekë, unë e marrë e përfitoj të të ndeshëm. Kë? Jo. Jo. Po pse? Ose nuk ke pension të plot, prandaj. Nuk është pensioni plot, prandaj. Po kërëja që e merë 203.000 lekë. 8.000 lekë do marrë dhe i. Me 8.000? E se duhet të jetë pensioni plot i ndërru, dhe pensioni plot nuk ka të bëj vetëm me vitet, por edhe me pagesën. Kështu që aq sa ka... I kam paguar në për Vladimira, e i mori, ka plëqur për të vita. Nuk e ke pension të plot, pra, më kupton?
Po jo, pra, nuk i plot, si, në vite apo i plot në lek, thua ti? Po për ne i kemi pak kriptovalutë. Po nuk është çështje diskutimi i nderuar kjo. Kjo është çështje ligji, nuk është çështje diskutimi, kjo është çështje ligji. Kështu është vendosur dhe aq është, më kupton? Nuk është se po them. Jo. Faleminderit shumë i nderuar. I kemi tjetër telefonues. Tani kjo është pak e tepërt, po nejse. Alo, përshëndetje. Kam burin pensionist, kam merr 240.000 lekë. Këtë rap shtesën që kishin dhënë fare. Sa ka pensionin? 240 me 39 vite punë. E kuptova. Shikoj, jam bër disa gabime, ne e konfirmuam javën e kaluar, sepse u bën disa telefonues të cilët e shprehën këtë shqetësim. Dhe përgjigja që morëm është që do të korrigjohet muajin e ardhshëm. Pra në muajin shkurt do të merrni të dy muajt, edhe janarin dhe shkurtin si shtesë. Kështu që të mos vrasim mendimin që do të mos vëmë në vend tjetër. Jo, absolutisht jo, mos u shqetëso. Shumë faleminderit. Dakor, faleminderit dhe juve për telefonatën. Ditë bukur. Presim tjetër. Përshëndetje Klodi. Mirëmëngjes, përshëndetje. Jam një pensionist. Po. Kam pensionin e kam 218.000. Shtesë isha vetëm 1.990. Si vetëm pensionin e kam të plot. Do të thonë 1900 të vjetra apo të reja? Të vjetra 199. Sa ke pensionin? 218. Do ta marrësh muajin tjetër i nderuar shtesën. Faleminderit Klodi. Të lutem, faleminderit e ty. Mirupafsh. Telefonatën, mirë dëgjofshim. Presim tjetër, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Unë jam një invalid dhe kam ato të invaliditetit e kam 120.000. E kam marrë shtesat, i kam marrë ato të vjetori. Shumë mirë. Sa më të më grejë? 6.000 lekë të vjetra. Urdo? 6.000 lekë të vjetra. 6.000 lekë të vjetra. Rofsh, faleminderit. Azje të lutem. Shkojmë me tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. U largua. Okej, presim tjetër. Mirëmëngjes. Urdhro. Alo. Mirëmëngjes zoj. Mirëmëngjes, përshëndetje. Urime për emisionin. Faleminderit shumë. Po thuaj. Doja të pyes në lidhje me pensionin e burrit. Po ule zërin e televizorit më parë, të lutem zoj. Po. Faleminderit. Ja, fikëm fare. Shumë mirë bërë. Buri ka mbushur moshën e pensionit në gushë dhe aplikimin në e bëri ekonomisti jo në pas të e bëri dhe ne prisim përgjigjen për të marrë... Ka aplikuar për herë të parë për pension? Po, për herë të parë. Dhe, çfarë ka ndodhur? Dhe pritëm besonin që do dilni nga fundi vitit, nuk morën përgjigje, në doli e morën përgjigjen tani... Dhe, çfarë tha përgjigje? Në fillim të këtij muaji, në fakt ishte bërë aplikimi, duhet ta kishte bërë për në Tiranë, po ishte bërë për në Fier. Dhe e bëri aplikimin prapë. Pyetja që dua të bëj është... Po, nga dita që ka aplikuar do ta marrë pensionin? Nga dita që ka aplikuar, partisë u bë për në rreth tjetër. S'ka problem fare. Futur edhe ky... Kjo shtesa e vitit 3, domethënë kjo që dha qeveria? Po, dhe ajo, po. Sepse nëse ka plotësuar përpara, po. Pasi ajo është pjesë e vazhdimësisë, më kupton, nuk është se ai nuk ka aplikuar, ai ka aplikuar. Nëse s'do kishte aplikuar, do ishte problematike pastaj. Jo, ka aplikuar. Dakor? Okej, kjo ishte. Faleminderit, ditë mbar. Shumë faleminderit edhe ju për telefonatën. Presim tjetër, halo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Jam një pensionist. Kam dalë me... Më thuaj. Jemi bashkë, po duhet ullur zërin televizori, zotri. Po mirë, ka thënë jesh në telefonin tjetër. Po jo bashkë jemi, po të ngatron zëri televizori, zotri. Ti flasën tani? Po do Urdhëro. Ule zërin e televizorit, të lutem. Dakor. Ule në zërin, ule zërin, ule. Bukur. Urdhëro, mirëmëngjes. Tani jam një pensionist, kam dalë me
Ule zërin televizorin ndryshe do ta mbyll. Ule në zero tani, afro veshin te veshi jot tuaj gruas. Që të dëgjoj. Ule more. Bëje me zë të lartë telefoni që të dëgjoj dhe gruaja. Po, më thuaj. Ula. Ma 260.000 lekë. 40 vjeç. Këtë radhë nuk mora asë 1 lekë. Sa e ke pensionin? 260 marro. 68. S'ka në tjetër. Ne po mirë, 260. Do ta marrësh muajin tjetër i dërguar. Po, unë fola me të në telefon, me këta të sigurimin shoqërore, e më tha është vendimi qeverisa që juve nuk ta kanë. Kujt juve? I thashëm po pse? Tha mua tha, tjetër më mbrapa tha, e kishe për shembull për të dalë në 20 unë do në 23, punova 3 vjet më mbrapa. S'ka lidhje fare. Nuk është kështu dërë, unë nuk e di kështu. Unë e di që do t'i merë një muajnë e ardhshëm. Dhe me shoqen në të njëjtën gjë, merr 220.000 lekë, edhe nuk i thos asnjë lekë. Po hamo se s'ka rëndësi më i zonjë 230, 220, njësoj është. Unë kam informacionin që do t'i merë një muajnë e ardhshëm. Mirë, rraf, miru pas. Faleminderit shumë për telefonatë. Presim tjetër, mirëmëngjes. Alo? Urdhëro. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoj. Flas çik për pensionin. Po patjetër, me kënaqësi, urdhoni. Kam pension të plot, kam paguar 38 vite 9 muaj. Edhe tani marr 220.000 lekë. Sa mund të marr? E morë pagesën e janarit? Jo, se kam marrë akoma. 8.000 lekë, zoj. 8.000? Po. Po burri ka gjysmën kooperativ, gjysmën e ka shtet. Aqe dhe burri. Të plot. Aqe dhe burri. Aqe dhe burri. Ajde, dirama, ajde. Qaka? Ajme u pafshin, falemdej. U pafshin. Presim tjetër. Mirëmëngjesi. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Urdhoni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam një pensionist nga Bulqiza, mo. E mo. Morë 380.000 lekë, po s'mka kështë e saktë, në tako, jo? Pensionist apo invalid? Pensioni plot. Po, të takon. Të takon. Nëse se ke marrë këtë muaj, do e marrësh muajin tjetër. Po, me Klode, faleminderit. Asgjë të lutem, faleminderit dhe juve. Presim tjetër, mirëmëngjes. Alo. Urdhëro. Klodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, e dashur. Alo. Po të dëgjoj shumë mirë, urdhë. Alo. Urdhëro. Klodi. Urdhë yll. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më kënaq me emrin që ke se ka emrin e djalit tim. Ashtu, a? Që ka marrë malli shumë. Se kam larg. Urdhë. Unë duhet të bëj një pyetje për këtë pensioni. Se po gjojmë aty, po na i fusin atë, ne nuk e kemi marrë akoma. Po pse se ke marrë? Po nuk ka ardhur data. Të vi data do e marrësh. Në datën 28 e kemi neve. Okej, shumë mirë. Su na i bie se ne na i bie ai postiri, na i bie në shtëpi se nuk lëvizim dot. Po mirë, s'ka gjë, më mirë që ose llaj. Burri im merr 246.000. E fiton atë 18.000 lekëshën, i ka vitet e plota të punës, 35 vjet e 8 muaj. 8.000 lekë. Sa me? 8. 8.000 lekë nuk e merr 18 vjeçën? 8. Ndërsa unë marr 142. Unë sa mund të marr? Aq besoj edhe ti 8. Po nuk ndryshon asgjë, si ta dini, si mos e dini nuk ndryshon asgjë. Njësoj është ajo. Shumë faleminderit që gjën aty sa nuk i marrin, sa i marrin, aman. Do rregullohen se janë bërë dhe gabime, kështu që pa asnjë lloj problemi. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit dhe ty Klodi, shumë faleminderit. Gjithë të mira të dashur. Presim tjetër telefonues, faleminderit. Alo. Alo. Uleni zërin televizorit, ju lutem. Për të nesër, Klodi, me njësi. Ule zërin televizorit, të lutem. Sa me ty? Ule mos zërin televizorit. Dhe me ty, se unë jam një invalid. Ule zërin televizorit, do zërin. Edhe morë vetëm problemin invaliditetit. Nuk po të dëgjoj fare. Në dhe përse me invalid. Nuk dëgjohesh, o i nderuar. Po s'ka dalë shërbimi, thasë. Po nuk dëgjohesh, mo i nderuar. Iki me tjetër atëherë. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes.
Jam një dëgjuese nga shikuese nga Elbasani. Kam motrën i ka vdek burri nga korona. Kur i takon pensioni me marrë motrës për pensionin e burrit? Po duhet të aplikoj ajo. Çfarë moshe ka zonja? Zonja ka 52 vjeç. 55 vjeçë. Në moshën 55 vjeçë duhet të aplikoj motra? Po, duhet të aplikoj për pension familjar. Faleminderit. Të lutem, faleminderit juve. Shkoti. Ne dëgjofshim. 8:16, mirëmëngjes telefonata. Mirëmëngjes. Urdhoni. Nga Berati shqetësoj. Po. Shko si kam hallin. Më thuaj. Atëherë, unë isha marrëdhënie pune, dhe punëdhënësi im, të mora me shkëputi nga borderoja. Mi po unë isha me raport. Të shkëputi nga kush? Nga borderoja, nga lista pagesa. Nga lista. Atëherë unë isha me raport ditën tjetër, se e lajmërova. Ai bëri shkëputjen dhe unë vazhdoj akoma me raport. Mora 14 ditën e parë nga miku familjes, pastaj vazhdoj me KML 30 ditë raport. Tani është problemi sepse 14 ditën se ka paguar ai. Tani sigurime shoqërore paguajnë një muaj raport që pjesën tjetër po, një pjesë 2 javë i paguan punëdhënësi dhe pjesën tjetër sigurime shoqërore. Okej, në rregull. Por nuk i ka paguar, ky është problemi. Nuk i ka paguar punëdhënësi. Po duhet i paguaj. Në rast se si paguan duhet njoftuar inspektoriati i punës për këtë. Të kuptoj. Po kuptoj. Faleminderit shumë. Të lutem i dashur. Faleminderit ju. Po edhe një pyetje të lutem. Po, vetëm pak shpejt. Atëre nëse nuk i paguan punëdhënësi, sigurimet i paguajnë? Detyrimisht ka punëdhënësi jo. Jo për punëdhënësi. Pjesën e vet. Po besoj. Me shoqërore. Të gënjej kote kjo pjesë nuk e di nëse duhet kronologjikisht patjetër kjo pagesa që të bëhet ajo sigurimeve. Me sa di po, por mos e merr si përgjigje, do të sqaroj në një moment tjetër. Falenderoj shumë. Dakor, asgjë të lutem. Faleminderit juve, para se të kalojmë me tjetër telefonat, ndalemi të njëjtë mesazhi dhe domosdoshmëria në fakt e investimit për veten tonë. Ku ka më mirë se sa ti bëjmë dhuratë vetes, diçka të cilën do ta kemi për herë dhe për të cilën në një moment apo në një fazë të jetës tonë do të kemi më shumë nevojë. Pensioni privat është një lloj kulture jo vetëm në Europë, por edhe në vendet rreth nesh, në Maqedoninë e Veriut, në Kosovë, në Malzi po ashtu. Madje është rregulluar goxha mirë edhe me ligj, por gjithsesi kjo është pjesë pastaj që i mbetet institucioneve përgjegjëse dhe atyre që janë të interesuar për ta rregulluar. Megjithatë, me aq sa ne kemi në funksion ditën e sotme në Shqipëri, Fondi Sigal ka një mënyrë fantastike funksionimi dhe them me plot bindje këtë, unë deri para pak kohësh nuk e dija që ekzistonte diçka e tillë dhe sapo e mësuam, menjëherë kërkuam që t'ja u lançonim edhe ju. Dhe po ja u themi me zë dhe figurë, po ja u sugjerojmë që është zgjidhje ideale sepse ju jo vetëm kontribuoni për veten tuaj, por i jepni vlerë më tepër parave, sepse nëse kontribuon 10 merr 15-20, nëse kontribuon 20 merr 40 dhe kështu me radhë. Pra, është për teja atij kontributi normal, le të themi. Për shembull, nëse ne jemi punësuar sot dhe paguajmë një pjesë kontributeve shoqërore, ato janë aq sa ne paguajmë. Madje ndonjëherë përkthyer në vlerë edhe më pak nga sa paguajmë. Por nëse të njëjti kontribut të sigurimeve shoqërore shtetërore ne paguajmë në Fondin Sigal për pension privat, do të përballemi me një pension 4 herë më të lartë se sa pensioni shtetëror. Sepse ky fond që ne depozitojmë për veten tonë, investojmë për veten tonë në Fondin Sigal është 100% i pastër dhe nuk ka po themi firo, po përdor një term kështu, gjatë rrugës për pagesë tatimesh apo taksash për të tretët dhe gjitha me radhë. Jo, nëse ti kontribuon 50 euro çdo muaj, ajo është e jotja. E pastër dhe me kthim vjetor për gati 4.6% në vit. Dhe nuk është rastësia apo çudi që pensioni është më i lartë në Fondin Sigal për pension privat, pavarësisht kontributit më të pakët mujor. Pra shumë interesante kjo. Ti kontribuon më pak dhe merr më shumë pension. Dhe në një periudhë caktuar për 10, 15, 20 apo 30 vitesh, ti ke një depozit shumë të mirë aty. Ke një ark kursimi për veten tënde, të cilën e merr ose në formë pensioni mujor, aq sa i bie llogaria, ose e merr të gjithën të plot. Janë bërë në fund të 20 viteve, po themi 50.000 euro, ti merr gati 2 fishin e saj. Dhe të kursesh duke mos bërë asgjë, ose më saktë të fitosh duke mos bërë asgjë, besoj që ja vlen të përqafohet nga të gjithë si ide. Madje, ky fond është i trashëgueshëm. Nëse një pensionist sot që ka pension shtetëror
ndahet nga jeta, aty mbyllet edhe raporti me pagesën e sigurimeve shoqërore, sepse mund t'i dot çdo kujt që ka një pension, po themi ka dalë pension me 400.000 lekë, po themi, po marrim atë pensionin maksimale dhe pse është në të pakta raste. Dhe në 2-3 muajt e parë të moshës pensionit, për ndonjë fatkeqësi ndron jetë pensionisti dhe aty ndërpritet dhe pagesa. Pra nuk e merr dot atë pjesën që të takon, ndërsa me fondin Sigal, ky pension është i trashëgueshëm, e merr çdo antar i familjes tuaj dhe nuk humbet kurrë as vlera e tij. Telefononi numrin poshtëm për më shumë detaje dhe bëni ju edhe pjesë e fondit Sigal që menaxhon të ardhurat më të larta dhe kjo lidhet drejt për drejt patjetër me besueshmërinë dhe me fitimin që kanë qytetarët, qoftë ata që punojnë, por edhe qytetarët e tjerë që kanë kontribuar aty. Bukur. Faleminderit Sigal. Kemi kohë për tjetër apo duhet të Okej, alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju vit. Mirë si jeni ju? Mirë. Edhe unë për punën e shtesës desha të mirëja. Do t'ullu zërin televizorin për para, Kam dalë para disa vjetës me pension të pjesëm. Po. Edhe më ka dalë tash në këtë moment marr 330.000 lekë të vjetra. Do me thëmë më ngërni një 5 vjetë që të plotësoja gati atë pensionin e plotë. Kam marrë pensionin këtë muaj, se masohë në shtëpi, dhe nuk kisha shtesë. Nuk kishit shtesë, jeni pension pleqëria apo invaliditeti? I pleqërie jam. Do ta merri muajin e ardhshëm patjetër. Po, më fal një qendëri se ti je specialist, unë të kam dëgjuar shpesh herë dhe ndihmon njerëz shumë mirë. Po dalin sa specialista të sigurimeve shoqërore në këto televizionet dhe kam dëgjuar që kush ka pension të pjesën mbi 300.000 nuk përfiton asnjë shtesë, ose mbi 400 ata që kanë. Mbi 400 po, mbi 300 është për invalidët që nëse paguhen mbi 300 nuk marrin. Dakor, edhe për invalidët thot kush ka mbi 300 nuk merr, ndërsa më pas marrin 6.000 lekë. Po del edhe këta të pjesën që kanë mbi 300 nuk përfitojnë asnjë. Unë nuk e di këtë, unë pyeta javën e kaluar te sigurimet. E di që pyet, po është bërë një lëmës, nuk e di edhe dalin të shti, jo sistemi, jo nuk e di, do me thëmë, edhe veç specialistët e sigurime shoqërore nuk shpjegojnë, nuk e di, nuk duhet të... Unë pyeta javën e kaluar dhe më thanë identik këtoj që aty ku është bërë gabime do të korrigjohen në muajin shkurtër. Miro, Klodit, falenderoj. Gjithsesi ne këtu jemi për gjithçka, faleminderit juve për telefonatën. Okej. Do të kalojmë një hapësirë të shkurtër publicitare, së pari me këshillin e mjekut, por ata të cilët kanë probleme me prostatën, asnjëherë nuk është zgjidhje parësore ndërhyrja kirurgjikale, kështu që para se të shkoni atje, okay, kur është domosdoshme sigurisht, por është mjeku ai që e vendos. Megjithatë, ku ka më mirë se sa të kurojmë pjesë të shëndetit ton nga produkte natyrale, bimore, pra 100% pastra në kuptimin e efekteve anësore, sepse çdo medikament sado kurues të jetë për një problematikë shëndetësore ka ato efektet e vetë anësore. Në prostatol nuk i keni, sepse është një produkt natyral 100% bimor, dhe nuk ndërvepron as me ilazhe të tjera. Në rast se ju jeni duke i marrë së fundi për ndonjë sëmundje tjetër, nuk ndërvepron me ilazhet e tjera. Përdoreni në mënyrë të rregullt dhe do të keni efektet e para në javët dhe muajt e menjëhershëm sapo ju ta keni në përdorim. Jemi në 8:25, publicitet, kthehemi pas pak në minutat e fundit. Kthehemi në studio në pjesën e 4 të fundit të programit. Mirëmëngjes, telefonata, përshëndetje. Ule zërin e televizorit. Ule zërin e televizorit, të lutem zoj. Ke shtypur dy herë butonin e thirrjes, na merr prap. Alo, përshëndetje. Liri kështu. Alo. Alo. Urdhëroni. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes, zotëri. Jam nga Pogradeci, një zotëri nga Pogradeci. Kam dalë në pension vitin e kaluar në qershor. Po. Dhe kam të plotë marr 225.000. Po. Kam edhe zonjën ka dalë para 3 viteve dhe merr 120
120 i doli në fillim me 21 vite punë dhe tani merr 160 me shtesat që është. Tani si na kapneve, çfarë lloj na kap? A i keni marrë shtesat e janarit nderuar? Urdhë? I keni Jo, marrë kemi marrë, nuk na kanë dhënë akoma. Po çfarë si ka se sa? Kur ta merrni do ta mësoni se sa. Njësoj është. Jo, më fal, më fal. S'ka gjë, më fal. Dëgjova në një televizor tjetër, në report të veja dhe thoshte me vëkëmen që nuk përfitojnë ata që marrin 220. Dhe ta kenë të plot, por nuk marrin shtesë ata që kanë 220.000 lek. Jo, nuk është ashtu, jo, ndërva. Do marrësh edhe ti dhe zonja. Po jo, prandaj se më bëri përshtypje ajo që ashtu dëgjova atë ditë se ashtu si ka mundësi kur ajo nxori që po të kesh të plot pension. Kur ta marrësh do ta shohësh ndërva, pa merak fare, Mirë, faleminderit, do t'i shëndenë. Mbar, një ditë mbar. Edhe për ty. Shkoj me tjetër, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Me Klodin? Po Klodi jam, urdhoni. Je në ruri respektuar. Jo këtu. Po? Jam një pensionist nga Elbasani. Ma doli pensioni 85.000. Të vjetra, kuptohet. I me ka 3 muj më maj 27.000 lek. Të vjetra. Po që shky pension 50.000 lek tani? I me qfaj ka mune që shteti... Më falë, sa të doli pensionin në fillim? 85. 85.000 lek të vjetra? Të vjetra, zotëri. Po që shky pension 85.000 lek? Dhe ka 3 muaj të shi që me maj 27.000, e thonë është për gabim, për qëfar ka mund, 100.000 lek i marri lache. Po jo, nuk është ky problemi, jo, zotëri. Problemi është tjetër gjë, se edhe... Problemi është tjetër gjë. Me sa vite punë ke dalë? Me sa vite punë, 21 vit punë. Dhe të doli pensioni 80.000 lek? 80.000. I bie që duhet kishte dalë 60, 50 e ca. Ku e ti unë me qarë fati ka mund? Po zotëri, edhe njerë, po ti e knaqur dhe me 80.000 lek? Po që e knaqur pa ta më majnë, kanë 3 muj më majnë 27.000. Dakor, pas, nëse të ka takuar më pak dhe ke marrë më shumë, do ta mbajnë ata, po a jemi përballë këtij fakti apo jo, duhet vërtetuar kjo gjëja, sepse ti thua çfarë faji kam unë, po nëse do kishe marrë më pak edhe duhet kishe marrë më shumë, atë takojnë shtesat, patjetër që të takojnë. Në gjë pak, ti s'ke bërë ndonjë kërkesë për llogaritje pensioni, ëh? Po çfarë ti do të bëj, i thash atij që ti ndan se posa i tham mua, jeni 2-3 veta tham mua kështu. Çfarë ka 2-3 veta, secili ka atë pjesën e vet. Dëgjoj pak. Ajo që ti duhet të bësh dhe nuk duhet ta neglizhosh është që sot të bësh një kërkesë për rishqyrtim pensioni në Albania. Nëse nuk e bën dot vet, shko te këto njësitë administrative të ndihmojnë atje. Të bëj kërkesë për rishqyrtim pensioni. Ta bëj kërkesë këtu ke administrata ime. Po, përmes Albanias. Kërkesë për llogaritje ose rishqyrtim pensioni. Bëje sa më para të mos e neglizho sepse mund të jetë bërë ndonjë gabim. Faleminderit juve për telefonatën. Mirëmëngjes, telefonata tjetër? Po. Alo. Ja, po një pensionist kam dalë në muajin mars në pension, me 43 vite punë. Po. Dhe marr një pension 256.000 lek. Më takon ai 18.000 lekshi apo i 8.000 lekshi? 8.000 lekshi. 8.000 lekshi? Po. Po, ne sigurisht kemi dëgjuar atje, thanë ata që janë me vite të plota punë. A më pyet i dashur? Marrën 8.000. Më pyete? Mirë, faleminderit. Faleminderit dhe juve për telefonatën. Presim tjetër? Mirëmëngjes. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje. Ngjo, jam një pensioniste nga Durrësi. Po? Po, ka marrë të muajin e janarit, po nuk u ka dhënë shtesa. Kam 38 vjet punë, me 280 e pak lek, po nuk e di të si do të shoh, e jam ditëlindjes 52. Nëse nuk e ke marrë këtë muaj, do ta marrësh muajin tjetër. Do llogaritet muajin tjetër. Po patjetër që po. Nuk do kem kështu që me shku më anku në ndonjë vend, jo. Jo, s'ka lidhje fare. Shkova ke sigurime shoqërore Durrësit, më thanë ka Tirana. Ja.
Muajin tjetër. Faleminderit. Po sa tako? Këtë nuk e di e ndëruar, por nuk ndryshon asgjë, sado që të them mund takon kaq, do marrësh atë që të. Mirë, faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Mirë, faleminderit juve për telefonatën. Shkojmë tjetër. No, jam një kost. Faleminderit. Na kanë lënë nuk lët, na kanë lënë se 2 gjithë pa ujë ka të tarifi. Në gjithë sektorin treni, që ka bënë të i të terminalin. Ka posë, na kanë lënë kajt pa ujë. Se 2 gjithë jena pa ujë fare. S'kena as me lo, as me bënë se sama, as me pija, kur zonë fare më botë. Në cilën zonë banoni jo? I mora ujë që se në pas marë të vje, mora thotë marë më foli me inxinjerin. Se 2 ditë të i thonë për foli me inxinjerin. E ujë s'ka. Nuk vjen fare apo vjen me ndërprerje? Por në? Nuk vjen fare, them, apo vjen me ndërprerje? Fare më botë, atë bikë. Ashtu, ha? Ku banoni ju, në çfarë zone? Të treshi. Je që s'pashko. Që të më thënë të treshi? Rruga Kadri. Këtu në Tiranë? Persina. Këtu në Tiranë? Tiranë. Po ka ujë Tiranë, se ku? A se pikë nuk ka. Që gjygjës. Oj. Oke, të ta verifikoj pas emisionit, po nuk e kam një informacion të tillë. Dakor? Mu i shmesh që në një zhua, mije bo fjallë e jote, në dhezë zotit. Atë po them, pra. Dakor? Vjen pashëm. Faleminderit shumë për telefonatën. Ditë mbarë për juve. Presim tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje, një javë të mbarë. Edhe për juve. Du të bëj një pyetje. Unë kam një pension të ish bashortit që të pension familjar. Tani ka vajtë me shtesa 80 Unë sa përfitoj? 6? 6.000 lek. Po. Mirë, shumë faleminderit. Faleminderit juve. Jemi në 10 minutat e fundit të emisionit për takimin e sotëm. Mirëmëngjes telefonata, përshëndetje. Alo? Unë, jo, ajtë fare. Alo? Alo? Po ule një zërin televizorit, zonjë, lutem. Zonjë. Urda? Më dëgjoni nga telefoni dhe ule një zërin e televizorit. Asë, që i mirë. Alo? Unë të dëgjoj, po do të ule zërin e televizorit. Ula televizorin e? Fol tani. Alo? Urdo? Grija pak zërin e se të gjojë mirë. Nëse ngre zërin televizorit se do të ambyll pas me. Mirëmëngjesi. Ikime telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Kam një pyetje për këto fëmijë në moshën 18 vjeç. Po. Ku ta aplikojmë? Për çfarë? Për këto rregulla se ka dalë për fëmijët nën 18 vjeç për të marrë ato. Do plotësosh formularin online, Diva quhet. Po. Edhe ndiq udhëzimet po, aty sepse me siguracione përfitojnë apo jo? Urdo? Me siguracione përfitojnë? Do të jesh e siguruar patjetër, do të jesh marrëdhënie pune. Po. Faleminderit. Faleminderit juve, ju përshëndesim. Telefonata mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Klodi. Po. Jam një pensionist në Lesh. Po. A më dëgjon? Shumë mirë madje. A më dëgjon? Shumë mirë. Marr 220.000 lekë pension pjesëm. Tjetër. Po. A përfitoj në i gjohë? Kur ta marrësh i nderuar. Faleminderit. Ikime tjetër telefonat, mirëmëngjesi. Po tani ju lutem se shkoj gjithë emisioni vetëm me Alo. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Në datën 23 dal në pension të këtij muaji. Kur mund të filloj aplikimin? Që sot. Urdhro? Që sot, po të duash. Nuk të dëgjoj. Që sot, zonjë. Po, faleminderit, Klodi. Faleminderit. Jo se është domosdoshme që sot, po nuk të pengon asgjë.
Po, faleminderit. Madje mjafton aplikimi të bëhet brenda vitit, s'ka asnjë problem. Faleminderit. Edhe juve faleminderit për telefonatën. Mëngjes tjetra. Alo. Alo. Urdhoni. Ule pak atë ahengun, të lutem. Po del jashtë, prit një minutë. Okej. Prit një minutë. Është ftohtë jashtë, po ule zërin. Alo. Urdhëro. Jam një minator. Po. Jo, me mosh jam 63 vjeç. Kam ndarë mirë, po këtë shtesëm këtë kompensimin tani 18.000 lekë çfarë marr këtë muaj. Çfarë pensioni ke? Po pension minator pra. Sa ke pensioni? 260. Do ta marrësh muajin tjetër i ndërruar. Sa vjeç je? Çfarë moshe keni? Unë 63. Nuk e di për këtë duhet pyesim sepse nuk e di nëse është për pensionet e parakohshme. Na lër kohë ta sqarojmë dhe nesër të kthej përgjigje. Nuk e din mirë, Të kthej përgjigje nesër sepse këto të parakohshmet kanë një tjetër specifik. Okej, faleminderit. Edhe juve faleminderit. Nikime tjetër, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Këtë ditë desha të pyesja se burri im ka para 2 vjetë ka dalë në pension. Edhe doja të di se çfarë shtesë ka. Me 100.000 lekë pension. Kur ta marrë shtesën e dashur aty do ta shikoni. Faleminderit. Unë gjithë të mirat shkoj me tjetër, ju lutem, nuk ka lidhje fare, nuk më besoni, nuk ndryshon asgjë. Si ta mësoni sot, si ta mësoni nesër, kur të merrni pagesën e pensionit, asgjë nuk ndryshon, ju lutem. Alo. Mirëmëngjes. O Klodi. Urdhë. Klodi. Urdhëro. Kam një pensionin. Nuk flasim dot me zërin e lartë të televizorit. Kam dalë në pension. Nuk flasim dot me zërin e lartë të televizorit, zotri. Para 5-6 vjeç. Nuk flasim dot me zërin e lartë të televizorit, ule të lutem. Alo. Alo. Po Klod. Po ule më zërin e televizorit, të lutem. Po ule dreshin e televizorit. Ule të lutem. Iki me tjetër telefonat. Iki me tjetër telefonat, më vjen shumë keq i nderuar, por është e kot. Presim tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, Klodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nëna jam nga Vunoi. Po ju. Pa më thuaj, u shkirtua ajo dosja ime. Përgjigja do të vinë në Jelbenia, kështu që hape her pasere dashur atë. Atje e kam përgjigje. Aty do të vi, patjetër. Te Jelbenia jote. Por hape të lutem sigurohu që ta kontrollosh mirë, Po nuk di nëna ku të shkoj. Po them sigurohu ta kontrollosh, jo ti, do të thotë dikush që ka mundësi ta hap aty. Edhe e kam sigurt përgjigjen. Jo, nuk thash këtë, dashur, aty do vi përgjigja, thash. Aty do vi përgjigja. Edhe mund ketë ardhur, nuk e di, por duhet ta kontrolloni juve. Dakor? Shumë faleminderit o djali. Edhe ju faleminderit. Të përqafoj shumë, faleminderit shumë për telefonatën. Presim tjetër, mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes, dashur. Po. Jam i Zojna Fieri. Alo. Po të dëgjoj shumë mirë, dashur, më thuaj. Si? Të dëgjoj, më thuaj. Kam dalë në pension si nën me shumë fëmijë në 2010-ën. Edhe kur mora këto shtesën tani fundit sa Edi Rama 18.000 lekë, mora pensionin me 9.000 lekë më ka dhenë. Ashtë të takon? Ule pak. Ashtë të takon, zoj. Ashtë të takon. Ashtë më takon? Po e dashur. O, unë kisha të punë e 36 vjetë. Si ketë plota, pra? Ha, moj zoj me atë zërin e televizorit. Ashtë të takon, o shpirt, ashtë të takon. Faleminderit shumë për telefonatën.
Shkoj me tjetër, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po. Jam nga Fieri. Po. Kam një 4-5 vjet, kam dalë pension. Po. Edhe një 5 vite nuk mi dhanë, që kisha punuar, mi hoqën. Më thanë që nuk e përfiton se nuk eshe emri babajt ato vite. Si ka mundësi një gjë tillë? Cilat vite? Vitet pa, një 2-3 vjet para shtri dhe një 2 vjet mbas shtri. Ku një 5 vite më thanë që nuk i përfiton. Kisha 41 vite me lanë 36 vite. Kur ke dalë në pension? Kam. Ule zërin e televizorit, mërë zotri, ule mërë atë zërin e televizorit. Kam një 5 vjet jam dalë pension, 4-5 vjet. Dëgjoj pak, që vitet llogaritën duhet shoqërohen me dokumente edhe nga ana e institutit. Ajo që ti duhet bësh, nëse nuk e ke bërë më përpara është... I beran kjesë këtu fjerë, këta të fjerit më thamë nisën Tiranë. E bera Tiranës, Tirana u akthej këtyre të fjerit e shikoni këte personë se i dali punë, këta të fjerit prapë nuk me dhanë. Jo. Si ka mësi një gjë t'ju të 5 vite më, nga 21 vite më nga 36, më doli 136.000 lekë. Ty nuk të llogarit e vitet e ushtrisë dhe 2 vite që ke punuar, ku ke punuar 2 vite tjera? Më llogaritën për... Më hoqën për 5 vite nuk vikjotën, më lanë 36 vite. E kuptova, po vitet e ushtrisë dhe cilat tjetër? Po kisha edhe një 2 vite burg atje, se ku isha ushtarun, pa më futën burg një 2 vjetë si pa drejtësishë. Kota tjera dhe i mora dhe ato në të shtri burgut, edhe një 2 vjetë të shtri, 2 vjetë burg, edhe kisha paguar një 10 vite siguracionet, edhe plëtsonja 21 vite e 3 muaj bile. Vitet e ushtrisë do t'i kërkosh te Ministria e Mbrojtjes i ndëruar. Të tjerat varet pse nuk. Ato i mora, më dhanë ato, po më hoqën një 5 vite këta të sigurimeve të fjerit. Aha, po nuk t'i heqin ata, po t'i kesh i ndëruar. I kam, nuk e shemi babajt të ato vite. Nëse nuk është? Pse faji me shkujti unë. Po mirë, në rregull, po as faji ati që e ka gjetur nuk është i ndëruar. Në rast se nuk ekziston emri babajt, do hapësh gjyq për ato vite. Nuk ka rrugë tjetër. Faleminderit se jam shumë vonë. Do bëj një sqarim të shkurtër para se ta mbyllim. Ju lutem, sepse ka një ngatres, numri që ne japim për fondin Sigal, pra për pensionet private, nuk është numër që e kam unë. Pra, numri që shifni tani, na jepni pak numrin, ju lutem. Numri që shikoni në ekran është i dedikuar vetëm për fondin Sigal, për pensionin Sigal. Pra, ky numër këtu, i më poshtë, ku jemi këtu, nuk e menaxhojmë ne. Pra, nuk është për të marrë në telefon për problematika që ju keni, sa i përket emisionit. Numrat tanë të kontaktit janë numra që janë anash ekranit, gjithmonë, ja u bëj me di. Ndërsa ky numër këtu është vetëm për fondin Sigal. Mos e ngatroni, ju lutem. Pra, ja ku jemi. Këta janë numrat ku jemi këtu. Këta janë numrat që mund të bëheni pjesë e emisionit, vetëm te këta dy numra. Ndërsa numri poshtë është numri i Sigalit. Mos i thoni probleme personit që merret aty, sepse nuk e ka tagrin për t'ju përgjigjur. Ky numër është vetëm për ata të cilët duan të bëhen pjesë e fondit Sigal për pensione private. Shumë mirë që telefononi, shumë mirë që e keni të çmendur atë çunin atje, por jo ajo pjesa e atyre që na kërkojnë ne. Telefonojeni aty, por jo për problemet tuaja, por për fondin Sigal. Ishte gjithçka për sot, faleminderit që na ndoqët, miru takofshim.